Edhe e preta Tinge edhe e gjujt me balkonit poshtë. Ta, po kur e gjujnë ato, i bllokohet arma këti. E karo, këtu plumi, e ja ka shty këtu, e ka ka këtu i ka dalë mrena. E gjujnë e tjerë e ato, ro plumi këtu e del ma të veshit të do. Në humjen kralan ta njësia ta para të me mrena, na i kem ndarku tonë e kemi një të ja vllanit në tre. Aty edhe mu dok e kur muj me mri tash unë, atje, i havlon atje. Edhe Jënë hika në fshatin Kralan, njësia jonë bashkë me njësi tjera, unë gjitha shumë njësi kanë jenë unë aty, dhe jënë hika në brëndësi e shkive, ta nuk e kanë ditë praktikisht se ku janë pozicionum forcat, dhe jënë hije brenda në përshtia, do me unë jënë hika në për qatë përshtia në unë edhe, thujnë ta shokë për shembull, që në unë aty për im përëndi ku të vënë të gerit e Ilir Goshi e Cëllaj u shru pa për aty në plagë vetminave dhe jënë kun aktiv ta. A për të për të të ishin, na shkojshim bon do britma, i nishim do britma. Gra fmi, edhe që unë bon të aty në britma, edhe kanë hasë në shkije. Edhe kanë fillu luftimet aty, nëzit e mëzit e shpi e më shpi, në për aty edhe i pari i plagosur, ka pas fatin Fatmir Berisha, vllav i jem, ai ka pas një snajper Jugosllave, edhe thot e kom pa mi një para ballkoni e kom pa një shka të gjujt një drejtim kundër, të gjujt në shtatë më të etaj. A tho, edhe i peja burit e preta shkaun. Tinge edhe e gjujt me ballkonit poshtë. Ta, po kur e gjujt ato, i bllokohet arma këti. Edhe i tu e blloku armen, del e pe një dere, edhe e shon me në to, edhe tash i është implementu ky ai tash aja ka majt në kry, po tash lëviz në ti e karo. Këtu plumi, e ja ka shty këtu, e ka ka këtu i ka dalë mrena. Edhe thot në ka përplas për tokë. Po në qatë gjujt e ky e ka gjujt ato, orëzu e ka gjujt ato, thot e gjithë si orëzu me shpinë, brenda pallazit edhe nuk e ka pa mu si ju ka tu ne edhe thot jam mundu u jam tu më ka kaplu gjakin të na unë. E ka maj Shkëlqim Shabani i Dobritit, edhe ai pjesëtari joni, u shku e ka ka që Fatmirit për krash e ka tërhek e ka jënë ra një farë vije. Ta u jënë ra ai tjetër i tjetër son u ka unë i përcjell me snajper. Ta ta u e ka tu ai me këtyra di ku janë forca tjera dhe me lyp ndim e shokëve tjerë e gjuna e tjerë e ato ro lumi këtu e del ma të veshit të do. Po i nuk ja shpuno, ja pren, ja pren. Këtu edhe plagosin ato ka plot gjakin pej tanaonëve. Pej Ratishit me arritjen tonë, me Sabit Kastratin Jabllanic, Jabllanic me taku me Ramushin, edhe Ramushin na ka njoftu ku janë bashkëluftëtarët tonë, edhe kemi mho mu një, një fjalë më ka thonë Ramushi, para të me shku atje duhet me shku deri në spital. Edhe për ata vllavi yt u plagot, vizito vllavin atë shko në fronti. Kum thonë kallzom drejt, jo luftë. A u vra, a u plagot, a jo të garantoj, e di si djali kut, o plagot, ka plagë këtu, për këtu nuk e ka ditë ai për në kra, edhe oh jashtë rrezikit për jetë. Thash hajde, ai po ka mirë, ai pa ta pshtu, nuk di çka bëhet ma vonë me mu, po shkoj unë të shoh atje. Edhe nuk e më me vizitu vllanë hiç, se është një fshat manel, zhebel, edhe kemi shku drejt në në atje në betejë ku ishë. Në atje kemi dhe si kryetojën onë Shkëlzen Haradini, Togeri edhe Maliq Ndreca. Edhe ku jemi shku aty, Shkëlzeni tha u bo mirë atëherë, jo tha se tash muna me lëviz dune e një tjetër pozicion atje, tha edhe nëse me një leje, më jau lon Ahmadi juve me shku, tha, i lirë jeti, ka dush na këtu. Të grek, a unë po vjellë unë se na me Ramushin i kem do. Plane tjera. O ula edhe maliqi u tash mi met unë të bit atrati, Ramuka si kryesor në se ato dhe u fund si kure një orë dy kanë si pauzë o marrë sulmi, kanë zhvillu deri gati mbrëmje, luftime të rrepta dhe shumë të afërta, edhe aty na kanë ra dëshmor dy bashkëluftëtarë na kanë vra aty, Mr. Miftari dhe Kujtim Callaki, Sabit Kastrati u plagos, Bekim Brendiki u plagos, Bekimi ka pas plagë pak ma të lehta, Sabiti ka pas plagë serioze dhe unë gati i metë në rreth aty edhe unë e Ramuka kemi mrri edhe kemi tërhek Sabit Kastratin, ka pas një pjesë komë tash komplet hekun këtu, edhe kemi tërhek edhe jemi dalë prapavijë.